Ndërhyrja e NATO-s për të larguar forca serbe dhe për të ndalur genocidin në Kosovë kujtuar nga ish-presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Bill Clinton. Ish-presidenti i 42 i Amerikës që pati një rol kyç ka kujtuar ndërhyrjen e NATO-s 25 vite më parë, ku nuk mungojnë filmime të kohës së luftës dhe të çlirimit. 25 vjet më parë Shtetet e Bashkuara të Amerikës udhëqën NATO-n në një fushatë ajrore që dëboi me sukses forcat serbe, duke i dhënë fund një fushatë brutale të spastrimit etnik dhe duke i dhënë fund luftës në Kosovë. Ndërhyrja ushtarake ndihmoi në rivendosjen e vetëqeverisjes për Krainën dhe çoi në pavarësinë e Kosovës më 2008-ën. Presidenti Clinton më 24 mars 1999, përmes një fjalimi historik, u tregoi amerikanëve dhe botës pse duhej ndërhyrja ushtarake në Kosovë. Bombardimet e NATO-s përfunduan pas 78 ditësh, më 6 qershor 1999, me nënshkrimin e marrëveshjes së Kumanovës, që parashikonte tërheqjen e trupave serbe në Kosovë dhe vendosjen e trupave paqëruetës ndërkombëtar. 10 qershor 1999 shënoi përfundimin e luftës në Kosovë dhe në të njëjtën ditë, Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara në New York miratoi rezolutën 1244, e cila i dha fund zyrtarisht luftimeve. Më 12 qershor 1999 forcat ushtarake të NATO-s hynë në Kosovë duke shënuar çlirimin e vendit dhe fundin e sundimit serb mbi të.